Përshëndetje të gjithëve nga Flasim si fëmijë në Akrolis TV dhe në kanalin tuaj të preferuar në YouTube. Unë jam Asa dhe sot do të flasim me një person që e do shumë natyrën dhe di gjithçka për të. Ai është zgjedhur si gruaja më e gjelbër e vitit dhe jeton në fshat së bashku me familjen dhe burrin e saj. Jemi shumë të lumtur që e kemi në studion tonë zonjën Rigerta Loku. Mirë se erdhe Rigerta, jam shumë e emocionuar që po bisedojmë bashkë sot. Të kemi parë në shumë vende, në fshat, në parlament, në protesta dhe në firma, por sot duam të të njohim pak më ndryshe, të shohim me sytë tanë, me sytë e një fëmije. Faleminderit shumë Asja për ftesën. Është shumë kënaqësi të jem këtu përballë teje dhe mos mendo se të qenit e vogël është përgjegjësi shumë më e madhe për mua që të jem këtu me ty. Atëherë, për të filluar, se do ta përshkruaj veten me 3 fjalë? Me 3 fjalë do ta përshkruaja veten si guzimtare, e paanshme dhe person i zemrës. Shumë më pëlqen ta përcaktoj veten tashti në këtë moment. Çfarë të pëlqen të bësh më shumë kur nuk je duke punuar? Të them të drejtën, angazhimet në jetën e përditshme më bën që të punoj shumë. Kështu që kohët e fundit, sidomos kohët e fundit, nuk e di në rast se unë nuk punoj. Se kur nuk punoj jam duke fjetur, por në një moment të lirë shpesh mundohem të lexoj, dhe pse kohët e fundit nuk më jepet mundësia dhe përpiqem shumë që edhe vajzat e mia të lexojnë më shumë se sa unë këto kohët e fundit. Me që hyre të leximit, cili është libri i preferuar? Kohët e fundit, libri im preferuar, ai cili më ka pëlqyer më shumë, Shtëpia e shpirtrave, ka qenë një libër që unë e kam pëlqyer shumë. Kadaren kam lexuar përsëri këto kohët e fundit, por siç e thash, angazhimet e shumta nuk po më lejojnë që të fokusohem tek librat. Po kur ishe e vogël, cili ishte njeriu që ti doje më shumë dhe pse ishte kaq i veçantë ky ose ky njeri? Kur kam qenë e vogël, gjyshja mbaj mend. Gjyshja mua më ka lënë kur isha 6 vjeçe, por gjyshja nga babi ka qenë një kujtim dhe mbetet një kujtim shumë i bukur për mua. Rigerta, prindërit e tu kanë qenë edhe mësues. Cili është kujtimi më i bukur nga ajo kohë për ty? A ishe edhe ti një nxënëse e mirë? Unë kam qenë një nxënëse shumë e mirë. Prindërit e mi të dy kanë qenë mësues, unë jam rritur një familje arsimtarësh, motra ime përsëri ka qenë mësuese, nusja e vllait tim vijon të jetë mësuese në Momurras, kështu që jam rritur një familje plot me mësues, por ata kanë qenë më shumë mësues prindërit se sa prindër. Angazhimi dhe impenjimi që një mësues, sidomos mësuesit e vjetër, pa dashur t'i heq asgjë këtyre mësuesve të kohëve të sotme, sepse angazhimi gjithmonë është i madh, ama mamaja ime ka qenë një mësuese 24 orë, ajo dhe kur ishte në shtëpi, o korrigjonte detyra, o përgatitte mjete didaktike për klasën e vet, dhe kohën më të madhe ja merrte ky angazhim. A të ka ndihmuar fakti që prindërit e tu ishin mësues në rrugën që ke ndjekur më pas në jetë? Për mua ka qenë nuk më linin të isha trazovaçe apo pak mistrece në shkollë, sepse në momentin e parë që unë duhet rebelohesha për diçka, më thoshin, ti e ke prindrit mësues, dhe kjo nuk më kënaqte as pak, kështu që nuk më lejonin që unë të isha pak mistrece, sepse kam qenë gjithmonë një fëmijë rebel, ta themi kështu. Si ka ndodhur më pas që vendose të bëhesh një infermiere? Histori e gjatë. Asnjëherë në jetën time nuk e kam imagjinuar se unë do të bëhesha një infermiere. Po doja të dija ti çfarë do bëhesh kur të bëhesh e madhe. Tani unë shpresoj domethënë me që edhe me mësime po eci mirë dhe duke qenë se lëndët e mia të preferuara janë këto shkencore, synoj të bëhem një doktoresh. Sa mirë, shumë mirë. Më pëlqen ideja jote. Unë, kur isha sa ti, doja të bëhesha shefe policie, doja të bëhesha arkitekte, doja të bëhesha regjizore, pavarësisht se këto kohët e fundit shpeshherë më është dashur të dal
para kamerave, por mua më pëlqejnë më shumë ata njerëzit që rrinë pas kamerave dhe nuk duken. Dhe fakti që u bëra fermere më solli jeta të bëhem fermere. Kur ishim në Itali bashkë me burrin tim, vendosëm të ktheheshim në Shqipëri dhe një ndër investimet më të zgjuara që atëherë na duket dhe sot ishte që ne të investonim në territor, në tokat e gjyshit të tim shoqi dhe të bëheshim fermer. Dhe pse nuk kishim asnjëri prej të dyve eksperiencë prej fermeri. Ti Rigirta je dhe aktiviste pra rinore dhe çfarë ndodhi që vendose të përfshirësh si aktiviste kur ishe ende në gjimnaz? Kur kam qenë rreth 14 vjeç, ne në Mamurras, sepse unë jam lindur e rritur në qytetin e vogël të Mamurrasit, ishim të angazhuar me një grup rinor që ato kohë quhej Agimi i Ri. Ne bënim dhe një revistë, ishim të ndihmuar dhe të asistuar nga një mogesh, Suor Carmina, e cila na udhëzonte dhe na ndihmonte, pastronim qytetin, bënim protesta për kushtet në shkolla. Atëherë nuk e kuptoja rëndësinë që do kishte pasur ky aktivizëm në formimin tim të mëtejshëm. Dhe ishte pikërisht atëherë, 16-17 vjeç, kur motër Carmina më thot, ti Gerta do të shkosh të studiosh për shkenca politike. Unë nuk e dija se ekzistonte një shkollë e tillë, sepse doja të futesha te Akademia e Rindit, ose tek Akademia e Arteve. Llogaritë se çfarë diferencë kanë të dyja, por më pëlqenin të dyja si ide. Si përfundim unë zgjodha shkenca politike dhe shkova të studioj në Itali. A të kujtohet çfarë ndjeve herën e parë kur ndihmove dikë? Mua nuk më kujtohet kur kam ndihmuar për herë të parë dikë, sepse fakti se ti ndihmon dikë lind bashkë me ty. Ndoshta kur jemi të vegjël apo kemi moshën tënde, ndihmojmë një shok për të përballuar një mërzi, ndihmojmë që bullizmi të mos jetë frekuent në shkollë. Mbaj mend që asnjëherë nuk bullizoja njëria, po unë gjithmonë isha në përkrahje të atyre fëmijëve apo atyre shokëve të cilët të tjerët nuk i përkrahnin. Kështu që unë nuk e mbaj mend kur për herë të parë kam ndihmuar dikës, apo edhe dikush më ka ndihmuar mua, sepse këto janë pjesë e përditshmërisë tonë. Çfarë të tërhiqte më shumë kur mësoj për botën dhe marrëdhëniet mes vendeve? Më tërhiqte gjithmonë edhe kur kam studiuar në Itali, edhe kur kam shkuar në Itali, gjëja më rëndësishme, apo ai filli i padukshëm që i lidh të gjithë këto gjëra, ishte fakti që unë të gjitha këto gjëra që do t'i studioj, të gjitha këto gjëra që do t'i mësoj, do t'i sjell në vendin tim, do t'i sjell në Shqipëri. Ky ishte. Rigirta, si ishte për ty kalimi pra nga ndihma për njerëzit në jetën e përditshme tek puna për vendime më të mëdha në Mirditë? Sapo jam kthyer në Mirditë, një ndër gjërat e para që kemi bërë ka qenë mbledhja e firmave për importin e plera, mbeturinave atëherë, sepse do të na sillnin mbeturinat nga Italia, i mbledhën firmat në Rubik, mbaj mend pa të mbledhur 200 firma në kohë rekord, shumë shpejt. Por ti nuk mund të ndash angazhimin shoqëror nga i politik. Sa je më fëmijë, sa je më e parritur, ti do të angazhohesh në jetën e qytetit, do të pastrosh qytetin, do të mbledhësh firma për mbeturina, do të protestosh për një kauzë të drejtë, për një rrugë, për një shkollë më të mirë. Ama me kalimin e kohës e kupton që angazhimi qytetar kërkon angazhimin politik. Dhe angazhimi politik kërkon vendime më të ndërlikuara. Por edhe kjo ka qenë diçka krejt e natyrshme e cila ndodh natyrshëm në persona që e kanë idetë të qarta, që duan të ndihmojnë komunitetin qoftë në një mënyrë apo në një tjetër. Çfarë mësove herën e parë që u përpoqe pra të ndryshoj diçka në vendin tënd? Mësova se nuk është e lehtë. Mësova se murit nuk i bihet me kokë, sepse sapo vjen nga jashtë, ti vjen me një mentalitet tjetër, me idenë që protesta
bën shumë çka me idenë se ky sistem duhet të ndryshoj, ama sa po kam ardhur kam qenë vetëm, nuk kisha shumë shok apo shoqe që e mendonin si unë. Dhe shpesh herë tani, duke u kthyer pas në kohë, mendoj që ai ka qenë një mur i fortë të ndrosh shumë gjëra në Shqipëri dhe vetëm është si ti biesh murit me kokë. Ama sot, pas shumë vitesh, pas shumë eksperience dhe me shumë miq të tjerë, mendoj që muri me kokë nuk thyhet, ama me një çekiç të madh patjetër që po. Tani që je këshilltar në Mirditë, si ndihesh? Tashi do të them diçka që s'e kam thënë ndonjëherë. Unë mendoj që kam bërë një gabim në angazhimin tim politik. Mendoj që duhet të isha angazhuar në Këshill shumë kohë më parë. Këshilli Bashkiak është parlamenti i vogël i një vendi, i një qyteti. Lezhë ka të vetën, Laçi ka të vetën, Mirdita ka të vetën. Dhe ekziston një lloj mentaliteti që Këshilli nuk ka asnjë vlerë, Këshilli shkon pas kryetarit, Këshilli nuk e ka atë fuqinë legjislative apo vendimmarrëse që duhet të ketë. Dhe ishte ky lloj paragjykimi që vjen të jetë edhe sot. Unë jam në mandatin e parë të Këshillit Bashkiak, ama më vjen shumë keq që nuk jam angazhuar në Këshill shumë kohë përpara. Në Këshill Bashkiak tek ne në Mirdit janë 50% të majt, 50% të djathtë, do të thënë gjysmë për gjysmë, dhe unë jam në mes. Unë jam pa parti, në kuptimin që angazhimi qytetar nuk duhet të ketë ngjyrime politike, dhe unë këtë mundohem të bëj. Ju, Rigerta, të kalojmë tani në një kontekst tjetër, për atë roli yt si grua. Pse mendon se është e rëndësishme që edhe gratë kenë zë dhe të marrin vendime për lagjen ose fshatin ku ju jetoni? Mendoj se gratë nuk e kanë vendin që meritojnë në shoqëri në përgjithësi. Ama mendoj që gratë duhet ta marrin vendin që meritojnë. Ty nuk do t'jap, askush nuk do të burojë asgjë. Ti do t'i marrësh. Ti do të kesh aftësitë intelektuale për t'i marrë dhe këmbguljen për t'i marrë. Ama duhet që të pakten minimalisht ato mundësi që një vajzë i ka në qytet, ti ke dhe një vajzë e cila jeton në një zonë periferike apo pse jo edhe në fshat. Jetojmë në botën digjitale, tashmë gjithçka është në një kompjuter, në një laptop, në një telefon. Dhe vullneti bën gjithçka. Por, për sa i përket atyre strukturave që duhet që vajzave dhe grave t'ju ofrojnë atë që meritojnë, duhet që këto struktura shtetërore të bëjnë detyrën që duhet, jo për t'ju dhuruar grave diçka, po për t'i letësuar që ato të shkojnë në vendin që meritojnë. Gruaja është jeta si në fshat, si në qytet. Pa gratë nuk ekziston asgjë në botë, ama gruaja duhet të ketë pozicionin që meriton në shoqëri. Atëherë, çfarë këshilli do t'ju jepje vajzave ose grave që duan të jenë të forta dhe duan të ndihmojnë njerëzit? Çfarë këshille do t'ju jepja unë? Nuk e di, shpeshherë më duket sikur t'jap një këshill në këto kushte, është këshilla e vetme, është një grua për t'ja dalë patjetër që duhet sakrifikoj. Por si t'i them dikuj, sakrifiko. Një grua në fshat, një grua në qytet, një grua në çdo zonë të Shqipërisë sakrifikon për familjen, sakrifikon për shoqërinë, sakrifikon për të çuar, për të rritur fëmijët në shkollë, duke i hequr diçka vetes. Edhe mami jot, edhe mami im, edhe unë për fëmijët e mi. Gruaja është sakrificë në të gjitha dimensionet e saj. Por do t'ju ndjehem t'i them diçka. Gjejeni pak kohë që të merreni me veten dhe ndihmoni njëra tjetrën. Në rast se gratë ndihmojnë realisht gratë, bëhemi një forcë edhe më e madhe.
Me të vërtet një këshill shumë e fuqishme. Pash që ti je pjesë e kryesisë së Aleancës Kombëtare të Grave Këshilltare. Çfarë është kjo gjë dhe pse është kaq e rëndësishme? Aleanca e Grave Këshilltare Bashkiake është një organizatë e mbështetur nga Ambasada Zviceriane, e cila bën bashk gratë këshilltare të gjithë Shqipërisë. Është një organizim që mbledh gratë pavarësisht bindjeve të tyre politike, sepse përpara se të jemi të djathta apo të majta në pozicionet e këshilltarës, ne jemi nëna, jemi gra, jemi motra, dhe në këtë rast dhe në këtë organizim ne jemi bashkë pavarësisht bindjeve politike. Aktualisht ekzistenca ime dhe qënia ime në këtë organizim më ka bërë të mësoj shumë gjëra dhe më ka bërë që ato gjëra që unë i kam mësuar dhe gratë e forta dhe të fuqishme dhe gratë e zgjuara i bëj në bashki të tjera, unë t'i marrë dhe t'i bëj në bashkinë time. Konkretisht, ne si gra këshilltare dhe si aleancë në Këshillin Bashkiak të Mirditës kemi marrë për këtë vit buxhetor një nismë shumë të bukur dhe shumë të rëndësishme. Atyre nënave të cilat janë krye familjare dhe nuk kanë burrin ose i ka vdekur ose janë të divorcuara dhe kanë një fëmijë që çojnë në kopësht apo në çerdhe dhe hanë drekën në këto struktura, Bashkia Mirdit impenjohet që të mbuloj këto shpenzime, pra gratë krye familjare çojnë fëmijët në çerdhe dhe në kopësht gratis. Dhe kjo është diçka që nuk bëhet as në Bashkinë e Lezhës dhe as në Bashkinë e Kurbinit. Bëhet në Bashkinë e Mirditës dhe këtë e kanë bërë gratë këshilltare. Gratë këshilltare, prit se s'mbarova. Përsëri tash me rastin e 8 marsit, bën një konkurs organizuan me çmime, sepse fëmijët natyrisht duhen inkurajuar. Nëna në 8 marsi në familjen time dhe fëmijët piktorë nga të gjitha shkollat e Mirditës bëm një super ekspozit gjigante në Rrëshen dhe pikturuan nënën. Ne ndam çmime simbolike, por angazhimi i fëmijëve për të pikturuar nënën, gruan në familje, rolin e saj në shoqëri, për ta bërë gruan, për ta vënë për pak, ndoshta edhe për pak minuta në qendër të vëmendjes, i dha rezultatet e saj. Dhe kemi ende projekte që duam të realizojmë dhe unë do t'i ndjek pavarësisht pozicionit ku do t'jem pas 11 majit. Shpresoj që këto projekte të jenë me vërtet një sukses i madh. Tani në një pyetje tjetër, si u ndjeve kur quajtën gruaja e gjelbër e vitit? Pra, çfarë do thotë për ty ky emër? Ky çmim akordohet nga një strukturë e Ballkanit Perëndimor, Këshilli për Bashkëpunim Rajonal në Ballkanin Perëndimor, dhe unë isha gruaja e gjelbër e vitit në mënyrë krejt të papritur, të them të drejtën, sepse nuk e prisja si çmim. Çdo çmim është një angazhim, çdo çmim është një impenjim. Është një çmim ballkanik që unë e solla në fshatin tim, në Rushkull, sepse unë banoj aty dhe dua të them që të jesh gruaja e gjelbër e vitit është një mrekulli në një zonë apo në një vend ku shpesh herë harrojmë çdo të thotë të jesh i gjelbër, të jesh grin. Natyra është pjesë e pandashme e përditshmërisë tonë. Çfarë ndojmë ne fëmijët për ta mbrojtur pra natyrën ose mjedisën ku ne jetojmë? Gjëja e parë që duhet të bëni ju si fëmijë është mos hidhni mbeturinat në tokë. Dhe këtë gjë e shoh edhe tek ua them shpesh vajzave të mia, mundohem t'ua them edhe shokëve dhe shoqeve të tyre, por fillojmë nga kjo. Edhe unë do t'ju them diçka që më është thënë mua në moshën tënde. Është shumë më e denjë ta mbledhësh një mbeturin se sa t'i kalosh sipër asaj. Me vërtet, do të thënë, kjo ka shumë kuptim. Ti Ergjerta je edhe një nënë e 3 fëmijëve që rriten pra në fshatin ku ju banoni. Si është një ditë për ta? Luajni jashtë, rrini në telefon? Telefoni është të them të drejtën, është 100% për t'ja u hequr nga dora është e pamundur,
Sepse çdo informacion në telefon, projektet e shumta që bëjnë në shkollë, informacioni merret në telefon, ama ditë them që fëmijët e mi një pjesë shumë të mirë të ditës së tyre e kalojnë patjetër në natyrë. Ju pëlqen shumë jeta që bëjnë, jo se them unë, por mundohem ta kuptoj prej reagimeve të tyre. Ne pjesën më të madhe të ditës të jetës e kalojmë patjetër në fshat, por mundohemi që edhe një pjesë të ditës ta kalojnë me shokët edhe shoqet në Rrëshen. Bile madje do t'i ftosh një ditë në podcastin tënd, jo vajzat e mia, po ndoshta edhe shoqet, për të parë se si jetojnë fëmijët në Rrëshen. Si thua, do i ftosh? Po, si ishte, ose cili ishte mendimi yt i parë kur vendoset të jetojnë në fshat? Ishte kur e kam darë mendjen ta bëj diçka e kam bërë. Kështu që mendja nda me punët e bëme, themi ne këtej, dhe reagimi, ndoshta reagimi të tjerëve, sepse reagimi im unë e kisha ndarë mendje dhe e kam ndarë mendjen të jetoj aty dhe ta ngrys jetën aty, por reagimi të tjerëve ishte që si kjo me shkollë, mbaroj shkollën në Itali dhe jetoj në fshat, dhe vjen të jetoj në fshat, ama ka qenë dhe diçka tjetër, një bazë të fituar, se askush nuk vinte bazë, do me thënë që ne do të rezistonim më shumë se një vit, apo më shumë se 2 vite në fshat. Jetesa jo në fshat bën 14 vjet, aq sa është mosha e vajzës time të madhe, dhe ne mendojmë që do të jetojmë përjetësisht atje, sa më shumë. Cilat janë disa nga vështirësitë që has një grua pra kur kujdeset për një fermë, ose vështirësitë që has ti? Infrastruktura, mungesa mekanizimit, mungesa e tregjeve, ne duhet në përgjithësi grave fermere, sidomos atyre grave që dalin dhe shesin produktet e fshatit, t'u japim atyre pak më shumë dinjitet, sepse tregjet e fshatarëve në përgjithësi nëpër zonat tona nuk janë dinjitoze dhe nuk janë as në parametrat higjieno-sanitar, po as në parametrat njerëzor, në nivelet e duhura që këto gra rurale të shesin produktet e tyre. Si mendon ti, sa ndryshesh jeta e fshatit nga ajo e qytetit? Ndryshon shumë jeta e fshatit nga ajo e qytetit, ama ditë them diçka që Shqipëria është aq e mrekullueshme, aq e mirë, aq e bukur, sa po të kishte ato të bekuara rrugë, unë për 45 minuta nga fshati im dal në dale, dal në plazh. Kështu Shqipëria është shumë e vogël, është aq e vogël sa ti nuk mund t'i gjesh dallimet mes fshatit dhe qytetit në sensin gjeografik, në rast se do të ishte aty ku duhet, për sa i përket rrugëve dhe infrastrukturës. Cilat janë disa nga gjërat më të mira që fëmijët mësojnë duke jetuar pranë natyrës dhe kafshëve? Kontakti i përditshëm me kafshët i bën fëmijët më njerëzor, më të dashur, më trima, më të guximshëm. Fakti që jetojnë një pjesë të ditës e konsumojnë edhe në aventurat e pyllit, e kullotave, ato dalin, kemi dhe një kal tash të vogël që mundohemi që ta zbusim. Kontakti me natyrën të rrit njeri më të mirë, mendoj. Por përveç se natyrës dhe kontakti me familjarët, me njerëzit, me përditshmërinë, ndihmojnë që një fëmijë të jetë një i rritur më i kompletuar. Tani do kalojmë në aspektin politik. Çfarë do doja të ndryshonte në vendin tënd tani që ti je pjesë e politikës? Do doja të ndryshonin shumë gjëra, por gjëja e parë që më vjen tani në mend, në mënyrë instiktive, do doja që Shqipëria të ketë më shumë meritokraci. Do doja që në politikë të ishin ata që e meritojnë, në drejtimin e këtij vendi në nivel lokal të jenë ata që e meritojnë, në shkolla, në punë, në institucione, meritokracia të jetë kryesorja.
Kur fëmijët e tu të rriten, çfarë do të shihen ndryshe pra në këtë vend? Shiko Azja, unë bashkë me burrin tim i kam pasur të gjitha mundësitë që fëmijët e mi të lindë dhe i kam edhe sot e ti rris minimalisht në Itali. Ne kemi vendosur dhe kemi menduar dhe edhe sot mendoj që ka qenë vendimi i duhur që fëmijët e mi të rriten në Shqipëri, të rriten në Rëshen, të rriten pranë gjyshit e gjyshes me njerëzit e dashur të zemrës. Unë do doja shumë që fëmijët e mi të rriten këtu, do doja që të shkojnë, të shëtisin, të shohin botën, ashtu si që kam parë unë, por do doja që destinacioni i tyre final të jetë Shqipëria. Çfarë mesazh do t'u jepje fëmijëve ose se edhe mua që rritemi në qytet për të kuptuar më mirë jetën në fshat? Që të shkoni sa më shumë në fshat. Të gjithë e kanë një daj, një kushuri, një gjyshe që jeton në fshat, edhe sikur mos të ishte shëtitjet në fshat, shëtitjet në natyrë, e ndihmoj njeriu të qëndroj pak më shumë me veten dhe pak më shumë me familjen. Kështu që jo shkoni në fshat, por flakeni telefonat për pak kohë dhe dilni jashtë shtëpisë, jashtë lezhës, hajdeni në mirëditë, hajdeni te unë, sepse jeta është më e bukur edhe jashtë telefonit dhe jashtë mureve të shtëpisë nganjëherë. Rigjerta, shumë faleminderit që ndave me ne historinë tënde dhe të fëmijëve tu, dashurinë për natyrën dhe për fshatin. Mëson shumë sot, jo vetëm për jetën e një fermiere, por edhe për forcën që kanë gratë, edhe për rëndësinë e kujdesit ndaj mjedisit. Shpresoj që edhe fëmijët që na ndjekin si unë të kuptojnë më mirë se sa bukur dhe sa vlefshme është jeta në fshat dhe sa shumë të mësojmë prej saj. Tani, përpara se të largohemi, kam një zakon të vogël këtu, të flasim si fëmijë, gjithmonë të pyesim të ftuarit tanë. Cila është ëndra jote më e madhe për fëmijët e tu dhe për gjithë fëmijët në Shqipëri? Ëndra ime më e madhe është që unë të lodhem fort që ta bëj Shqipërinë një vend më të mirë për ty dhe për vajzën time. Faleminderit edhe një herë, Gerta. Faleminderit edhe juve që na ndoqët. Mos harroni të bëni pyetjet, kujdeseni për natyrën dhe të nderoni gjithmonë gjëra të mëdha. Mirupafshim dhe shihemi në episodin tjetër të Flasim si fëmijë.